Të dashur nxënës, mirë se po takohemi përsëri. Sot në lëndën e matematikës do të mësojmë më shumë për ngjarjet e mundshme dhe të pamundshme. Kjo njësi mësimore nuk gjendet në librat tuaj, andaj ju lut për vëmendje më të madhe. Kur ne shikojmë motin, shohim se aty ka parashikim. Dhe shpesh herë thuhet që 10% është mundësia për mot me shi. Mirë po, ky parashikim nga një herë është i sakt, nga një herë jo. Do me thënë, në këtë 10% nga një herë mund të bje shi, mirë po dhe nga një herë nuk mund të bje shi. Tek parashikimi motit, ne shpesh herë edhe vrejmë se si shkruhet. 5% është mundësia për mot me diell. Pra, edhe nga ky parashikim, mund të ndodhë që do tjetë mot me diell, apo nuk do tjetë mot me diell. Mbaj mend, parashikimi apo probabiliteti është mundësia që diçka të ndodhë ose mos të ndodhë. Pra, ne kur parashikojmë diçka, nga një herë ja qëllojmë, nga një herë nuk ja qëllojmë atë çfarë e parashikojmë. Shikojmë tani. Këtu janë paraqitur dy fëmijë. Është Ani dhe Ola. Këta të dy do të luajnë në tabelën rrotulluese me numra. Është pyetje për ju. Te cili numër do të ndalet tabela rrotulluese që do të luaj Ola? Çka mendon ju? Te cili numër do të ndalet? Do të ndalet te 1, te 2, te 2 me ngjyrë të kaltërt apo me fushën me ngjyrë të kaltërt apo te 3 apo te cili numër? Parashikojeni një numër të shohim se a do t'ja qëlloni apo jo. Ola në lojën e saj me tabelën rrotulluese, do me thënë tek numri 1 u ndal tabela rrotulluese e Olës. Numri 1. Po tani, Ola, kur do t'luaj në tabelën rrotulluese, a thua te cili numër do t'i ndalë tabela rrotulluese, çka mendoni? Parashikojeni. Është ndalë të numri 3 me ngjyrë të gjelbër, do me thanë fusha është me ngjyrë të gjelbër. Aja që luat? Po shpresoj që po. Po tani, tabela rrotulluese është ndalur tek numri 2 të fusha me ngjyrë të kaltër. Tani, ne do të shohim se si bëhet parashikimi i fituesve të garës. Ne mund ta bëjmë parashikimin edhe për fituesit e garës, për shembull në sport apo edhe në gara diturie. Mund të parashikojmë, të mendojmë se kush mund ta zë vendin e parë, vendin e dytë apo vendin e tretë. Në këtë rast, parashikimet që janë bërë kanë qenë të sakta. Për shembull, një fëmijë këtu është në vendin e parë. Fëmia tjetër është në vendin e dytë dhe fëmia në fund është në vendin e tretë. Pra, parashikimi i këtyre lojtarëve ishte i sakt. Detyr shtëpie. Është vendosur këtu një kuti me topa të ndryshëm. Kemi topa të verdhë, të kuq, të gjelbër, të portokall dhe të kaltër. Ju tani, në fletoret e juja, do të parashikoni se sa janë topa të verdhë, sa topa të kuq, të kaltër, të gjelbër, pra sa topa gjendën në kuti. Paraqitni në tabelë parashikimet tuaja. Detyrat e shtëpisë të dorëzohen në mënyrë elektronike te mësuesja e klasës. Miru pafshim!